Është ndryshe, Mateo, për Zot. Është ndryshe. Është ndryshe sepse ti e ke shpreh edhe je ti i njëjtë asaj që ke shpreh. Edhe ajo, thotë, unë nuk kam atë pëlqim, thotë, që ka ai. Po normal edhe unë i qëndroj për një arsye. Po. Pra, unë i qëndroj po. Sepse përveç asaj që ndjej unë, unë mendoj që ajo ka pëlqim për mua, po s'e shpreh. Nuk e shpreh. Po, po ne po them mendimi im. Ti mendon që jashta njësoj do të kishte qenë Brikena me këtë karakter jashta njësoj? Ju keni folur pak kohë? Si karakter njësoj, po do ishte pak më e hapur mendoj. Do kishte pak më shumë besim. Se normal është formati vetë që i jep mosbesim. Po. Pastaj presionet e njerëzve, fjalët e njerëzve që ndikojnë. Normal. Ti e shikon tashi mas prime-it kanë fillu të gjithë. Po që se deri dje s'merreshe njeri, se të kanë fillu me zë t'lartë. Jo tashi u kujtove ti, jo po ndodhi kjo, ndodhi ajo, domethënë i bëjnë paraprirje ecurisë, ta vënë para përgjegjësisë që të tërhiqet. Jo para përgjegjësisë që, domethënë do të marrësh një pozicion tani, pse ajo s'është e detyruar me të marrë pozicion? Si? Jo, jo, atë duan këto.